Një radh parë, unë si deputet I zonës ju kërkoj shumë ndjes të gjithë qytetarëve dhe familjarëve të cilët kanë shkuar përmes kësaj situate. Situate që në fund fundit është rrezik për shëndetin e tyre. Dhe në këtë sens si përfaqësues I tyre, si I zgjedhur prej tyre, unë ju kërkoj ndjes që është kryer kjo situatë. Për sa I takon faktit që është e vërtetë që ka ndodhur edhe në 2-3 raste të tjera, por kam përshtypjen që është në zona të ndryshme, që do të thotë në bazë të informacionit që kam marrë unë, kjo ndodh në ujësjellësin e qytetit të ri të Bulqizës ku dyshohet, nuk dihet akoma, por dyshohet që ka përzierje ureve të bardha me urat e zeza. Tani kjo mua më sjell lidhet shumë edhe me atë që folëm në pjesën e parë, sepse që të përzihen ujrat e bardhë me ujrat e zeza është pak e vështirë për të kuptuar për një qytetar të thjeshtë. Unë se kuptoj për vete, sepse tenderi kur është bërë për të ndërtuar ushqyesin me ujë të bardhë, me ujë të pishëm, dhe tenderi kur është bërë për atë me ujrat e zeza, janë dy gjëra të ndryshme edhe duhet të kishte pas, shpresoj që të ketë pas monitorin, për të siguruar që ujësjellësi është ndërtuar në rregull, sepse siguria ujit të pishëm, njësoj si siguria shumore, siguria ujit të pishëm është shumë e rëndësishme, sidomos në muajt e verës. Unë shpresoj sa po dalë tani nga këtu, natyrisht çdo gjë ka kohën e vetë, do të interesohem për të parë se çfarë masash ka marë ujësjellësi për këtë situatë. Në çdo vend, ne folëm për Francën dhe për Anglinë, nëse ndodhin gjëra të tilla në një si këto vende, po dhe një vend tjetër, atëherë kompania përgjegjëse është e detyruar që të siguroj të paktën ujin e pishëm. Patjetër që në radhë parë kryesore është kujdesi shëndetësor që duhet treguar ndaj atyre që janë infektuar me këtë, por edhe përse takon furnizimit me ujë të pishëm, furnizimit edhe me ujë për. Perfekti, sa që unë intervistoj